Është një masivitet i madh nesër që pretendohet me të shku deri 1500 persona që kanë konfirmuar që do të jenë pjesa e aksionit pastrimit thirrjes Bashkisë Shkodër. Pra, si është bë ndarja totalisht bregut detit në Velipoj, ku do të jenë grupet e rinis, grupet e shkollave të mesme, do të jenë ndërmarrjet që janë Bashkisë Shkodër, do të jetë qarku, prefektura, disa shoqata jo qeveritare, do të kenë shumë pjesëmarrës, pra bëhet fjalë për të gjitha institucioneve vullnetarisht në këtë pastrim plazhit. Gjitha bizneset e Velipojës janë përgjigj thirrjes të këtij aksioni dhe kanë filluar që sot, do të vazhdojnë nesër dhe në ditë vazhdim prapë me marr pjesë për pastrimin e gjithë bregut detit. Ideja e aksionit pastrimit që ka bërë thirrjen Bashkia Shkodër është që është një mesazh sensibilizimit për gjithë popullin e qytetit Shkodrës dhe për turistat që vinë, edhe për kushdo që e shijon plazhin e Velipojës që të kenë kujdes për mbetjet dhe për papastërtinat që hedhin vend e pa vend.